Pyetja shumë e qëllune, edhe mendoj se në përputhje me atë që ka folëm deri tash, nëse vërtet edhe Ramazani jon, edhe agjerimi jon, po edhe namazi jon, edhe çdo ibadet, çdo adhurim që e bëjmë, nëse ai nuk reflekton në jetën tonë të përditshme, nëse ai neve nuk na bën më produktiv, nëse ai neve nuk na bën më aktiv në jetën shoqërore, nuk na bën pra më të afërt me njerëzit, nuk na bën më human me ta, ai ibadet nuk e ka bërë të vetën në ne. Prandaj edhe çdo ibadet, këto edhe shartet e Islamit vetë që ne i llogarisim. Kur fjalët e namazit, Allahu thotë inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Vërtet namazi thotë e ndalon, e privon njeriun, e mbron nga të këqija, nga bërja e veprave të këqija. Agjerimi thamë se vërtet nëse nuk na ndal nga bisedat boshe, të këqija të kështu me radhë, aja tëre do të adim se Zotin nuk ka nevoj për të lënë ngrënjën edhe pirjen. Të qashtja zeqatit, Allah përësit për amësëm, po edhe neve, thotë merë nga pasuria e të pasurve, edhe i pju me një fjallë atyre që ka nevoj të varfurve, krejtë këto, për shka me e bërë një gjithë të tilë, thotë të tahiru hum vë të zekihim biha, sepse me te do të apastrosh pasurin e tyre, malin e tyre, po edhe shka do t'i dëlirësh ata edhe në aspektin e tyre të mbranëshëm, në aspektin shpirtëror. Pra, është pastrim i dyanëshëm, nuk është vetëm pastrim fizik i pasurisë, po është edhe pastrim shpirtëror, është pastrim, pra, nëse këte nuk e bën, atëre, vërtet, a i ka mundësi edhe zeqatin në dikush me dhanë, vetëm për syje faqe që themi ne. Po, pra, synimi pra i ti është që ne me në ndryshu. Synimi i gjitha, do bëhan, i badeteve është që ne me në bërë, pra, më të avancu në devoqëmëri, po edhe me në bërë gjithmonë më të ofër me njerëz, edhe me në bërë, pra, më aktiv në shoqëri. Sepse, nëse vërtet, ne mbesim edhe i shëndrojmë adhurimet vetëm në aspekte praktike, në aspektet, dhe më hanë, formës se jashtme, se si duhet falim, se si duhet agjerim, se si duhet, po duke mos u marrë me esencën e tyre, duke mos u marrë me, dhe më hanë, misionin brendshëm që duhet me realizu, e që është aspekti pra i ndryshimi tonë. Ramazani, pa dyshim se është, dhe më hanë, një mekanizm i ndryshimit, i avancimit, i reformimit tonë, edhe psikik, edhe dhe më shpirtëror, po edhe fizik në të njëjtën kohë që besoj se kemi pas rast shumë në këto ditë me ndëgju edhe prej nutricistëve të ndryshëm, mjekëve që flasin edhe për ant, edhe fizik, edhe dobit që i ka agjerimin pra edhe në këto fusha. Po, e përdorin edhe një shpjegim që besan më pëlqen shumë, që thotë një farë kirurgjie, pa... Operacion pa brisk. Pa brisk, po. Ashtu. Sa do që të flasim për edhe dimenzionet e mbrëmshme, dimenzionet filozofike, sociologike, të efektit, si me thonë, të Ramazanit dhe këtë shtyllave të Islamit, ndoshta ma letë ndihet se sa që shpjegohet,